Me 95 vota pro, Parlamenti ngriti një komision të posaçëm që do të ketë si detyrë zgjedhjen e 12 anëtarëve të KQZ-së së re. Anëtarët e këtij komisioni janë tre socialistët gjyknuri Hyseni Eshameti. Nga opozita parlamentare, pjesë do të jenë Murizi e Stojku. E për herë të parë, pas një viti e gjysmë, pjesë e kësaj strukture parlamentare është edhe Partia Demokratike nëpërmjet Oerd Bylykbashit. Por ngritja e KQZ-s duke se shënon një nga ato momentet e rralla konsensuale mes mazhurancës dhe opozitës për reformën zgjedhore, pasi çështja e koalicioneve ka rikthyer debatin mes palëve. Në emër të mazhurancës, ministria për marrëdhëniet me parlamentin Spiro Pali hodhi sot poshtë kërkesën e opozitës për të marrë mendimin e OSB e Odirit. Ne jemi të gatshëm t'i dëgjojmë, po s'ka punë Odiri këtu dhe nuk ka punë as institucion tjetër. Ka punë Kuvendi i Shqipërisë. Sipas shumicës, kërkesa e Partisë Demokratike synon vetëm zvarritjen e procesit. Kur e njëjta opozitë nuk pranoi rekomandimin kyç të Odirit mbi depolitizimin e administratës zgjedhore kur nënshkroi marrëveshjen e 5 qershorit. Të premte në orën 16 përfundon afati për të gjithë ata që duan të aplikojnë për të qenë anëtar të KQZ-s. Deri më tani kanë dorëzuar dokumentacionin 33 kandidatë. Mes tyre bie në sy Bledar Skënderi, i cili aktualisht është antari i KQZ-s. Ishtë deputeti socialist Arbeni Saraj, eksperti socialist në këshillin politik Dritan Caka, drejtuesja e departamentit antikorupcionit të Partinë Demokratike Leal Bapelingu, e Helga Vukaj, e cila mbajti postin e ministres teknikës financave në vitin 2017.